Prej kohësh, largimi masiv i të rinjve nga Shqipëria është bërë një çështje shqetësuese në nivel kombëtar dhe ndërkombëtar. Ky fenomen është akoma më shumë shqetësues në qytetet e vogla dhe në rrethe, ku të rinjt në kërkim të një jetese më të mirë, të shtyrë nga kjo qeveri e papërgjeshme, detyrohen të lënë familjen dhe atdheun e tyre. Ky shqetësim i joni dhe i gjithë shoqërisë konfirmohet edhe nga zyra europiane azilantëve. Në vitin 2022, si pas të dhënave zyrtare të publikuara nga kjo zyrë, rezulton se rreth 32.000 shtetas shqiptar, ku shumica dërmuese e tyre janë të rinj, kanë kërkuar azil në vendet e bashkimit europian. Si antare kryesis e Partisë të Lirisë dhe përfaqësuese e qarkut të Korçës, i bëj thirrje të gjithë qytetarve shqiptar që në 14 maj të japin përgjigjen e merituar qeverisë së rilindjes, duke votuar për opozitën e bashkuar dhe kandidatët e saj.